nga ana e të dy prindërve të Arbrit kanë një traditë që bebin e hedhin, nuk e di ndoshta e kanë dëgjuar zonjat që janë këtu. Në ç'kuptim e hedhin? Në ç'kuptim që mbasi lahet bebi, vendoset në një nap dhe hidhet, kështu është, kështu e ka ja zonjat. Po e bëjnë të gjitha. Unë nuk e kisha dëgjuar asnjëherë në anën time, nga ana e familjes time nuk ishte si traditë kjo. Edhe më thotë që do ta hedhim, ja kujton dikush se do ta hedhim, edhe unë qitem po ç'është për kuriozitet. Dhe mbasi më shpjegoi unë nga fytyra besoj që u trovoj shumë vetëm nga ideja që do ma hidhim, dhe atë kemi mbajtur kështu si humor me njëra tjetrën edhe. Po nuk e hodhim besoj. Jo, nuk u krye, okay. Por ishte procedurë shumë e sigurt se ishte kryer në fëmijët e tjerë të familjes. Po jo, mbasi u pa fytyra ime shumë e friksuar vetëm nga ideja, tham jo, nuk do ta bëjmë. Po në fakt më tha që mua nuk më qan vajza, edhe s'ja ndjem nevojën, se tha po të çante, do të shikoj, do të thoshë hidhe tre herë. Jo vetëm një herë. Por Lura është e qet. Jo, Lura është e qet, fatmirësisht. Është tani mami do më thot pse tregon. Po jo, Lura është ishte jo, dukesh edhe nga sy që i ke goxha të qetë. Jo, mirë, nuk ankohemi, është e qetë, është e mbar. Tani si çdo fëmijë ka ato të vetat, po jo që themi që kemi muaj pa gjumë, edhe jo, fatmirësisht.